Mimbrama, Zoti Arben Dedja, kush është Arbeni? Arben Dedja është një imigrant nga... Qytetan emigrantët. Qytetan emigrantët, jetoj në Amerikë ka 8 vjetë. Aktualisht të sonte jam si përfaqësues si Forumit Shqiptar Amerikan për Demokraci. You know, u uftuam këtu nga Zoti Emin Egriu, cilin e respektoj shumë. Është në të parë takime ndër shoqatash dhe i jap shumë kredit Zotit Egriu. Falenderoj shumë televizorin Dibra që është sot për me dokumentu këtë... Të dha këtë mundësi? Edhe që më dha këtë mundësi për ta thanë edhe unë fjallën time. You know, le të shpresojmë që këto mësime që morëm nga ky bashkim vetëm të mira dolën, edhe pse dikush mund ta quajë një mledhje të vogël apo një tubim të vogël, dolën shumë gjëra pozitive. Kemi hy, po dalim më të bashkuar se kemi hy. Edhe është, kjo është shumë e rëndësishme. Zoti Arben, mendoni se çka mendimi juaj për bashkimin e trojeve shqiptare? Well, bashkimi i trojeve shqiptare është, besoj është ëndra çdo shqiptare që e ka gjakun dhe për vena. Mbi të gjitha, sikur të marrim atë, më thënë, më të voglin, Shqipëri e madhe, kush nuk e do. Ka shumë, ne kemi lanë shumë mrapa, historia ka qenë pak krudele me ne. Kjo është një luftim që duhet mbaj gjallë mbi të gjitha. Për arritjet, pastaj, do me thonë, ato varet pak si na favorizon edhe historia, edhe si na favorizon edhe zhvillimet e kohën cilët jetojmë. Po që duhet mbaj gjallë, qështë e Shqipërisë teknike, duhet mbaj gjallë me gjitha kushtet. Keni familje në MMD? Aktualisht, nuk kam të afërt, por gjithë familja ka emigru. Shumica në Amerikë, pjesëtar familjes edhe në Itali. Përshëndetje bashkëqytetarëve dhe adhetarëve të juaj. Të falenderoj që më dhe këtë rast, i përshëndes gjithë nga zemra, ju uroj gëzuar festat e fundvitit, edhe shpresojmë që viti 2013 të jetë një vit pozitiv në radhë parë për sa i përket çështjes komunikimit dhe bashkëpunimit mes gjitha trevave shqiptare. Shpresojmë që ky të jetë një vit që në gjitha trevat shqiptare të promovohet demokracia, vlerat e mirëfillta, të evidentohen ato dhe të promovohen ato zhvillime që janë të në dobi të shqiptarëve, dhe mesazhi im është vetëm bashkim. Zoti Arben, faleminderit dhe mendoj se do të shihemi në takime të tjera. Faleminderit dhe uroj çdo të mirë dhe gëzuar festat e vitit të ri, edhe gjithashtu gëzuar vit i ri. Gëzuar dhe ju, faleminderit shumë. Faleminderit.